U dashurua herët me muzikën dhe këngët shkodrane që i dëgjonte për mese Radio Shkodra në vitet 20-50. E kjo dashuri, inziti një tjetër pasion, atë të studimi të gjuës Shqipe për mes të cilës du të njithë e mësë miri Shqiprin. Bëhet fjal për albanologun suedes, 84-veçarin Ulmar Kvikë, në një rëfim të pazakon të Albanologu që është njës dhe i si disa gjuve të tjera, nga të regonë se sa shumë dhe se sa mire një Shqiprin dhe historinë e saj. Një dashurie madhe për një kombë të vogël që në me luftën e heroj të kombit Shqiptarës këndërbeut mbrojti Europën, një dashuri për Shqiprin që ka vijuar për dekada edhe pse i është dashur të përbalet me ndëshkimin nga regjimi komunist në Shqipri. Vetëm sepse kishte kontakte me eksponent të balit komtar, a i u dënua nga asigurimi për disa dit në frigorifer, kvik, flet për poezin dhe poetet shqiptar, ku veçon miqsin me Fatosa Rapin, ndërsa rindit disa vepra shqipe të përkthuera në Suedisht. Dajshuria e heshme për Shqiprin dhe Shqiptarët mori form të plot, pasi në vitin 1995 u njohë me një Shqiptare, e cila cile e kësaj dite është bashkëqortja e ti. Ju falenderojmë që pranua të flisni për alpëse. Kënajsia jon është edhe më e madhe për faktin se ju jeni një suedes albanolog, pra një suedes që e keni studuar gjuhën tonë. Ju jeni gjuhëtar, profesori gjuhës, por pse zjodhët gjuhën Shqipe për ta studuar? Po, do më thënë gjurë të tjera, e, kam së gjuar anglishtën, gjermanishtën, frengishtën, latinishtën, dhe pastaj e, si amator, me të theme, ja, po si autodidakt, kam së gjuar edhe pak e, spanjolishtën, e, edhe gjurën e, finlandese, e, një gjurë, një gjurë që është jashtë të vështirë. Por nisi edhe atë që kam kam studiuar. Por pse zgjodhet pikërisht gjuhën ton për ta studiuar? Po. Fakti është se të gjitha gjërat filluan me dëgjimin e radiostacioneve të botës. Un fillova shumë herët me dëgjimin e radios ndërkombëtare që në vitin 1994 kur babi imbleu një aparatet të vogël, E un filova të e të dëgjoj emisionet së pari në gjuhën suedeze, domethënë nga Anglia, nga Rusia, e dhe disa të tjerë dhe pasaj edhe radiostacionet të te tjera. dhe pas disa vitesh më tërhoqi ve ve menjen, Radio Tirana e dhe Bili Radio Shkodra. Radio Shkodra u dëgjua në atë shumë me zëtë të të, të dobit, por Radio Tirana pak me mirë. Dhe mund të them se shkam tërhoçi ishte muzika popullore. Rash në me muzikën shkodrane. Ishte muzika shkodrana i si dhe kishte ditë që ka midis e, lindjës të përëndimit dhe kjo me më bëri të, e, të, të e, interesohem si dhe mos për kulturën Shqipë. E, gjeta disa libra të pakt, e, por e, ishte shumë i vështirë të kjej materiale për Shqipërinë Por bashkova të interesohem për radion e mora e, bile e javore të Radio Tiranës për disa vitë në rad. Kjo ka qenë në vitët pasë djetë, pësë djetë, dhe pastaj në vitin 1929 e filova të studio ju në Shqipë me, me vendosëmëri të madhe dhe brenda një viti ishën një gjendje të, të shkoj në Shqipëri me turistët dhe filova të bisdoj me njerëzit kudo. Pasion të apo zgjidhje e momentit në kohën që do studionit. Po, ë do të them në lidhje me, me me punë shqiptare, kam qenë më shumë i interesuar për poezinë. Pastaj kam qenë i interesuar edhe për prozën, edhe për dramën, por të kohën, jam përpjekur edhe të punoj me fjallur të ndryshëm, unë kam asistuar në përpilimin e fjallorëve, svedisht shqip e edhe një fjallor shqip svedisht. Dhe kjo ka qenë një gjë me rëndësit e madhe, sidomos, në vitët një minën 1990, e kur erden shumë shqiptar e, e sidomos nga Kosova dhe nevoja për të pasur një fjalor të mirë e, të shvedishtës i ishte një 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 kërkes i, i, i ngutshme kështu që asistova i, edhe në atë drejtim por më shumë kam qenë interesuar e, për letërsinë dhe për muzikën a kanë ndikuar gjysma juaj partnere në jetë që të vijoni këtë pasion? E, e shoqja ime, hyri në jetën time në të torë të vitit 1995 e, e, dhe kjo ishte pikërisht për asyja të aktivitetëve të shoqatës shqiptare, iliria, e, me Zotin Faredin Berisha në kryet që herët, e, dhe sepse kishin organizuar këtu, në pikrish në këtë biblioteke ku jemi tani, e, një javë të kulturës Shqipë dhe me kishin ftuar të marr pjesë në atë kohë jetova në qytetin e Skistuna jo tepër larg nga Norçopingu Prapë se prapë e udesh një, një udetim për të adhë dhe këtu dhe në atë rast jam takuar me Samken dhe Samke u bë bashkë shoqja ime e, pak me vonë. E mbështetja i saj e, e, ka qenë e, shumë lojshme e, e ajo gjithmon ka qenë interesuar për kontaktet i mija me shqitartë dhe e, sidomos më këndimuar med pungprofessionella. Sex kommer dessa röda texter till text, förstöra. De skruvar med skiften i kärl, den femte dräkten. Dessa med dialekt, dessa med dressyr. kanske när de rastar till, samka med för att kryer punët e përkthimit për firmat e ndryshme të cilët kërkojnë një shërbim të tillë. Keni shkuar disa vepra në gjuhën shqipe, e po ashtu edhe përkthime të shumta. Çfarë mund të na thoni për to? Po, e kjo filloi hirët. E, e kemi pasur shoqëtan e mësis e Swedish Kipri që nga viti 1970 dhe Përkëtimi im i parë ka qenë gjithë shumë e njohër për shqiptarët, të regjimi i migjenit Luli Vocër. Dhe kjo u bë në vitin 1971 për buletinin e shuqatës së miksis. Svedishki kanë kalua shumë vite nga ajo ko, por prapës, prapë se prapë kjo shuqatë ekzistoi deri në vitin 1990-të gjash nuk korrizuam bashkë me regjimin e vjetër por ne kemi vazhduar për herë të mysis me popullin shqiptar. Prapse prap, se prap e, në vitin 1990-të dekadër botova Carter regime nga var shqipen në një velim të vogë Pastaj një vepër e, mjaft voluminoze një antologi të pozis Shqipë, Shqiponjat dhe Malet, në vitin 1979 dhe në atë antologi u përfshin pozit e poetëve shqiptar e nga kuaj vjetër dhe edhe nga Shqipëria socialistë, nga Kosova, Macedonia, nga Arbreshët e Italisë dhe një poet shqiptar me banim në Svidi. Kështu që bëra përpjekje për të përpshirë në atë botimë sa më shumë zëra nga të gjitha anët e, e botës shqiptare dhe e, kanë marë recensione shumë pozitive. Me gjithë sa, e, i kisha bërë një, një punë spontane me përkëtimin e, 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 e pozitive, kështu që e, disa shqiptar, ishin më shumë apo më pak të panjohur për publikun shqiptar, por kisha gjetur poezitë të tyre të cilat si kishin një përmbajtje të mirë interesante, kështu që më parasysh, e mora parasysh të për edhe veprat e tyre. Por natyrisht në plan të parë më kanë interesuar poet si e, Fatos Arapi, Deriti Vagoli, Ismail Kadri dhe mjaft të tjerë dhe e, vërtet në atë ko u lindë misia ime me Fatos Arapin, i cili fatkecish bdicë para e, një apo dhe i E, por kontakte kam pasur me të për më të shkimbimit në vitët të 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 dhe tani pumbaj kontakte me e, inën, i, i bia i, i ti e, dhe edhe me, me e, e të birin, këshu që Një, po ruaj këtë mësi në gjeneratën e, misi, e, një, e i, i dytë të familjes arapi. E, vërtet, poezia ka diqka e, që më të reqë, sepse e, shkiptarët e, vërtet e, kanë gjetur e, një, e, si të një tabanë për të shprehur për mes poezis, dhe së në lidhje me romanin, nuk është krejtë në, atë nivel të, të shmilimit, me, me përjashtim të Ismail Kaderes, i cili është njohur në të arbotën për romanet e ti. Robert Zhvartës, është një tjetër albanolog, që fa ju bën juve aj shumë të interesuar për gjuhën dhe folklorin Shqipë? E, po, do më thëmë për mua e, ka qenë një qëka interesante, sëpse interesimi im ka të bëjmë një simpati për një popull të vogël. Një popull e, me, me shumë fatë njërzore, e, shumë të bështira, gjatëshekuja. E unë kuptova shfarë rëndësi ka pasur e, zaptimi i Shqipëris e nga ona e përëndëris Osmanë. Kanë kuptuar atë luftë e, të përmëshirëshme që e, u shmilua e midis Skenderbeut dhe Shqiptarët e ti dhe hordhive e Osmanë. Ka qenë e, diçka si një e, përpjekje e pa shpres, por edhe më shpres për të ardhmen, sepse e, pa këtë e, luft, besoj se shqiptarët do të kishin humbur krejt fisionimin e tyre komtare. Unë besoj se me këtë flijim, për Europën, për botën që kanë bërë Shqiptarët, se për veritet nëmë të një kandallur ato hordi Osmanë, që të mos hynë dherën e të qender të Europës. Për atë asyë, besoj se, e Europa do të qmonte me shumë këtë kontribut që ka bërë që herët popullë Shqiptarë për qytetërimin tonë. E kjo ka qenë diqka që më ka bërë të gjallë, atë frymë, atë e, zjarë që kam djerë brenda për qështën e, e shqiptareve, edhe kuptova ato problemet që ka pasur shqiptaret në lidje me formimin e kulturës e, se, që të, të ruar, për shembul me me formimin i alfabetit, me e alfabetit, e, me rregullat e drejtshkrimit dhe me, me shumë në shumë ndërtime të tjera. Prap se prap edhe e, e prapambetja kulturore edhe ka pasur e, e faktor e, pozitiv sepse alfabeti shqiptar është i përsosur nëse krahasojmë për shembull me alfabetin e anglisëve apo të francezëve në shofim çfarë për parsi shqiptarët e, kur i shkruan gjuhën e, e tyre amtare kjo është diçka interesante duhet të ndalen pak ke botimi me shumë heroizma se sa grur çfarë përmban kjo vepër e, është një vepër E, që mund të stëm se u shkrua vetë vetë ju. Sëpse unë e kam pasur në tru. është një një vepër që bëm fjalë për shqiptarët e, në shekullin njëzet. Dhe unë kam mënduar të e, të përpëloj një liber e, me një përmbajtje krenë të ryshe nga librat e tjerë që më bëjnë fjalë për shqiptarët. Unë mendova të fut në, në këtë liber disa personajë të mrekulushme e disa të cilët kishin një anë shumë negative dhe një anë pozitive. Unë jam përpjeku në këtë liber të sjaroj apë të të shfaqë nuansat e ndryshme, jo vetëm të sesën dhe të bardën, por edhe nuansat në mes. E, e, dhe kjo është një veti, e, një virtit, ndoshta, që kemi këtu në vendet nordike, një duham të jemi objektivë në shikimin e historisë, në shikimin e personazhëve historike, sepse ne kemi jetuar në vendin ton, në faqë për 200 vite, ne kemi pasur ko të largojmë brengat, hidërimët, inatët, e nga luftrat e me pashme që kam pasur svedezet me popujt e tjerë. Edhe kemi kryuar në shoqëri demokratike, me normat e shoqëris moderne, dhe në atë kontekst kemi shpiluar edhe tolerancën dhe mirë kuptimin. E këshu që ky liber përban disa personashe të cilët në rastët të tjera nuk gjendën në të njëjtën liver, si mida atë frasher i dhe në vërodja. Të dy janë shprehur për problemin i gruas, dhe atë jë kanë fotur të dy, si e, një falë krahësimi. Dhe vërtet, recensionit kanë qenë shumë pozitive për bërkët të liver, kështu që edhe e, u botoha për herë të tretë, botiminit tretë, me ndihmën e një sponsori, një mecenati shqiptar, e, Sabri Novosela, në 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 Kosovë. Jo vetëm se ai ka kryer botimin e librit me shpenzimin e tij, por ai me bashkëpunëtorët e tij kanë çarkulluar në Kosovë edhe kanë shkuar për në Shqipëri për të për të dorëzuar librin bibliotekave dhe shkollave dhe për këtë jam shumë mirë njohës. E nuk kam kryer këtë pun për do një fitimi ekonomik. është një vepër për dashurija, një vepër që kushoa që shqiptarëve. Dhe, dhe vërtet, sot po punjej se do të ishte shumë gabim të mos e, e, shkruar këtë liberë ju jo vetëm që jeni një njohës shumë i mirë i gjuhës shqipe, por edhe një mbrojtës i çështeve kombëtare shqiptare. Nga një herë duket si një dashuri e pabesueshme që ndrimi juaj e bën të tillë. A do të vijoni ti përkushtoheni Shqiptarve në mbështetje të çështeve kombëtare dhe atë të promovimit të gjuhës? Po tjetër, natyrisht tani kam disa kufizime për arsye të moshës. Jam 84 vjeç. Por prapë se prapë, do të përpichem të bëjsh farasht e mundur në, në, në lidhje me që e në Shqipëris, apo me me, me Shqiptaris. Unë natërisht edhe kam e miqë Shqiptar, miqë personar, me të si kam kontakte, por besoj se puna me madhe që mund të bëj njeri ju në rastin tim, është të punoj me kulturë. E, nuk pu po interesuam shumë për qashtët politike. vërtet nuk dua të krijoj dhe një mos marbeshje, ja, apo dhe konflikt për asyje politike. Unë gjithmonë kam pasur e, kontakt me shqiptarët me pridje politike e nga të gjitha anët. Bili, bili, ne kohën e e Shqipëri socialiste, kam kryuar një problem për asyë se jo vetën së kisha kontakt me institucionet e Shqipëri socialiste, por në bajta edhe me disa përpëksush të balit kombëtar dhe të legalitetit në verjim, në më tanë, armisht të betuar të shqiveris Socialiste të sistemit të emberhodjes. Dhe të gjithë më kanë të mirë, në sigurimi shkitali dhe e, zbuloj ato kontaktet e mija me armisht e Shkipëri socialiste, këshu që më kanë futur në e frigorifer në një mënyrë për një ko, e nga në qeter, më të themë se kanë të reguar jetë një korektisi, sepse tërkohen, pa prasishtë nga situata, më kanë furnizuar me shkitali, E, libra, gazeta, revista dhe më kanë traj, trajtuar mirë por prap se prap këshinje por mos besimi në lidja me situatën time, si përpërkësus i, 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 uh, i shtetit shqiptarë dhe atë ko. Por, kjo edhe më kanë dimuar pas taj, pas vitit 90, e, e të jemë si me pas të si të demi, e, e, u kisha bërë zikzakë në, në lidja me situatën. Por, shka të bëj në atë ko, ose të, të pranoj disa gjera, ose të armikësohëm me regjimin, dhe armikësimi me regjimin e, do të thotë nuk mund të hyjë në atë vend, dhe do, do të vysh dhe um më të njënjën intresimi. E ka tjenën si të një rrug disi vërstirë, por prapë unë i, i kam kryër mjaftë mirë. Dhe në këtë liver, më shumë heroismë asë së sagurur, unë, unë kam të reguar vërtet faktin, se... Då e, är det till shopping, till värdigheten, prapa, as ai De duket, sias ni görat Domatan görat, med koptun står här. Sepsö, personaget, Jan, viktima till propaganda, till mikut, te tyre. De partikopturar, timmi, geten i tyre. veprën e tyre, ne duhet të te, e, punojmë e, për të gjetur që vërtetën pra pa gjërëve që janë edukja. Për shqiptarët që janë të interesuar për librin të uaj, ku mund të gjenjë të libër? Flasim si për teritorët shqiptare dhe jashtë tyre. Vërtet është pak e vështirë të, të gjenjë librin në këtë form tani, sepse e, E, kop, kopjet e, të cilët e, ende ruen e, e, janë të pakët. Por, nëse dikush është shumë interesuar, unë jam i gashëm të dërgojë librin në form elektronik, sepse unë natërish të kam e, në kompjuter, unë kam të ardo shkrimin atje, e, dhe jam i gashëm të, të, të japë një ndimisë atyre të cilët nuk janë një gjenjë të gjenjë në bibliotekë, e, e, libri, do më thanë, gjendet në mjaf biblioteke të botë shqiptare, edhe e, se paku në e versionin e gjurë svedeze, edhe në bibliotekat e svedisë. Në familjen tuaj, qëfar gjuhë flitet? fëmijët tuaj a e flasin gjuhën shqipe? Disa herë po, por e, normalisht flasim svedisht, e, vajza Arlinda e flet shqipën, DC, DC, por ajo e, nuk ka qenë shumë interesuar për të studiuar. Edhe e, për mua dhe për samken është më komode të përdorim juën svedeze, por natyrisht unë shto dit e përdoj ju në Shqipë në në një form tjetër, në më thënë më shkrim, e, kjo ndonë shto dit. Do në me jepnit një mesaj për e, televizionin e par shqiptar dhe të vetëm në Suedi. Që me ndim keni ju për, për këte iniciativë? është vërtet një rrisi për mua të di për këtë televizion. Nuk di sa kohë e, e, keni punuar, Por, prapë së prapë, është një iniciativë i bukur, ne kemi shumë shqiptarë këtu në Svedi, e nuk e di e sakt, në sakët, por rrët 50.000 besoj, e edhe ndoshta edhe në vendet të si në Norvegji, Finland dhe Danimark, kanë një interes për emisionet tua, ja. E unë shpesoj se do të kene një nivel të kënçmë, kënçëm për muzikën, sepse muzika është diçka mjaftë e vështirë në ditët tona. Ne kemi disa rryma të cilët nuk janë me cilësi, e nga ona tjetër, e, e nuk duhet të të provojmë me me muzikën e vjetër, por uh, unë un, un shpërsoj se munda të kene një e si të themi për shihim e midis muzikës tradicionale, mi muzikës së vjetër, edhe me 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 artistë të vjetër dhe artistë e rinj, është edhe diçka e nevojshme të merrni parasysh e, e situatën, nevojat e dëshirat e artistëve të rinj edhe artistët shqiptarë të cilët veprojnë në Svedi. Un besoj se me televizionin tuaj edhe ata dhe ato do të kenë një mundësi për të përhapur zërin e, e tyre në ambientet ku nuk kanë depërtuar më përpara. Kështu që kultura e shipë këtu në Sudi, e çoft me muzikë, e çoft me letësi, e çoft me artë figurative, është diçka që me siguri mund të prekni mirë në emisionet e tuaja dhe ju uroj shumë sukses në këtë punë. Shumë faleminderit edhe për këtë. Faleminderit shumë.